Molda, në lypa këtë shqiptarët në përgjithsi, si me ndonë në... Shqiptarët në vishëm e shumë bukur. Me ndojë... Ndjekim modën e, apo thishtim shqiestime? Paka shumë nga udhëtimet që unë kam bërë, me ndojë se si në Shqipëri nuk e kam parë në asë një vënd tjetër. Në mënyrën si ndishet moda, veshjet, në përgjithsi stili i qoftë i burrave edhe i grave. I kushtojmë shumë rëndësi, na pëlqen edhe, pse jo, çfarë të keqë kanë. Ka shtete në fakt që mbahen që e kanë këto lloj karakteristike, për shembull edhe italianët thonë që vishën shumë bukur. Po jo të rinjt. A? Dhe sidomos këto vende që e prodhojnë vetë modën, por ose varet nga qytetet, Milano për shkak po Milano edhe në Instagram, në media sociale shikoni në Paris, Parisi, pjesë e mirë e Parisit. E ndjekin shumë modën në Parisit ashtu. Edhe Firenze. Mirë, në media sociale pastaj njerëzit bëjnë shumë veshje thjesht për atë foto, për ta postuar, për të ngjallur një impakt, një jo, janë njerëz që xhirojnë në rrugë thjesht rastësishëm, kalimtar, duke ecur në fshi. Po, kanë stil edhe kanë gusto. Në Shqipëri sa e kemi ne këtë? Domethënë çfarë niveli le të themi është veshja tek ne. Sa me gusto vishemi apo ndjekim ato trendet më të forta ato momentit e pasaj që ndrohen vazhdimisht. Unë mendoj që nëse bëni në paktën në 35 një vëzhgim i hollësishëm, mendoj që në 35 vite post demokraci, në 30 vjeçar kemi pasur modele të ndryshme ndaj stilit. Vitet 90 deri në 2000 mezi e gjetëm veten, sepse vinim nga një sistem që nuk kishim veshje. Kishim pasur vuajtje pa fund për gjetur një fostan, një gjaket, diçka e tillë. Ja, jemi duke të parë ndërkohë në foto të hershme të tuat. Po, në universitet me shoqen time të ngushtë, ajo tani jeton në Bruxelles, dhe e kam bërë personazh publik sot pa lejen e saj, po shpresoj të më falë, se është bërë dhe nusja jam vllajt tim, do me thënë. Shoqja ime ngushtë është martuar me vllajt tim. Përkunat. Po, është përkunat. Dhe shpresoj që më rëzitet për këtë. Mendoj që të më falë. Vitet 2000... Këtu jam mësuese në gjimnaz. Mësuese në gjimnaz duke shkruajtur në tabelë dhe dikush ka fotografuar. Dhe pse në vitet 2000... Bukur këtu, më pëlqej. E ka marrë vajza ime këtë foto dhe ka postuar në story dhe unë e kam gjetur të story diku në arkivën e saj. Duket sikur e ke bërë para një viti këtë foto. Jo, është. Po pra, është nga ato. Është në vitet shumë stil. Është në vitet 90. Pakoh, le të them. Është në vitet. Ishte kompliment. Faleminderit. Është vitet 98-2000. Ajo u skuq nga që ka veshur kostum të kuq nuk ra në sy, nuk u kuq. Mësuesi në gjimnazin Partizani kam qenë aty. Dhe personalisht Rudina se nisa në tre etapa. Ndoshta vitet 2000 deri në 2010-2020 ndryshoi, filluam dhe kuptuam që Paradite ka veshje tjetër, Dar ka veshje tjetër, institucioni veshje tjetër dhe prej 10 vitesh, pra vitet 2015-2024 që jemi tani, që kanë dalë bindshëm rrjetet sociale, TikTok-u, njerëzit i japin shumë rëndësi tashmë veshjes, paraqitjes, blogut, TikTok-ut.